Mirë bramada, mirë se gjemë shikuesën dhe të nderuar me provitën ton dhe të juen. Zakonisht e them këtë shprehje nga se me vërtet ashtu e ndjej, kjo provitë realizohet para se gjithash për ju shikues të nderuar, për t'ju informuar, edukuar, por më sakte edhe për t'ju ndihmuar që të keni qasje më të lehta për mes linjave tona telefonike dhe me linjat telefonike, dhe me thanë mund të flitni edhe me tëftuarit tanë në studio për çdo dilemë që e keni ju. Sonte në Afrovita, flasim për metodën më të re, që ka të bëj me intervenimet në korne, do me thanë flasim me oftalmolog. Në studio kemi doktor Ilias Ismailin, specialist oftalmolog, i cili tashmë është i njohur për ju, ma merë amendja, nga se shpesher kemi folur për temat të ndryshme me të, dhe gjitha erë kërë kemi ftuar, ka qenë këtu për ne dhe për ju. Doktor Ismaili, metoda e re, ka filluar 2016-ën, një ko stagnoj dhe sërisht të fillua të praktikoni këtë intervenim kirurgjik në korne. Është një diagnoz mjaft specifike edhe mund të themi pse jo edhe erën dhe rezikshme për sy nëse nuk diagnostikohet dhe nuk trajtohet me ko, por se për çfarë intervenimi bëhet fjalë, domethënë normal se ju jeni sonte këtu në provita. Mirë mbrëma, përshëndetje juve dhe gjithë teleshikuzve. Bëhet fjalë për collagen crosslinking, apo një metodë kirurgjike, të cilën ne kemi filluar të implementojmë në klinikën e Shkupit, që nga viti 2016, me ndihmën e profesor Qyqykovit nga Sofia, i cili po këtë të njëjtën teknikë kishte filluar dikund në vitin 2005, nga shkaku se intervenimet e para të këtij lloji kanë filluar dikund në vitin 2003. Që në atë kohë u zbulua se përdorimi i riboflavinës dhe rrezeve ultraviolete qonë në përforcimin e lidhjeve të kornes dhe si rezultati i kësaj tek smundjet, si që ishin keratokonusi i shkallës parë, dytë, keratoglobus dhe njëkohësisht edhe tek degenerimi pelucit i kornes, smundjet të tjera të cilet vinin apo ektazioni i kornes pas intervenimeve kirurgjike dhe tipit të lasikut, qonin deri në degenerim të plot të kornes, të cilat smundje mbaronin në me nevoj të keratoplastikës apo në transplantimit të kornes. Me këtë metod të cilën ne e filluam, arrihet që të përforcohet kornea, të bëhet stagnimi apo ndërprerja e përparimit të smundjes dhe njëkohësisht pacientët të mos mrin në stadin përfundimtar apo në nevojën e transplantimit të kornes. Po, kur përmend një kornein, për ju shumë çështje normale dhe shumë pjesë e lehtë dhe e njoftur për ju e syrit, por do doja dhe me thëmë për shikuesit e provitës, se të nasharoni qëfar në fakt është kornea dhe ku është rëndësia e kësaj pjesë. Të synin nga se syni është një organ aqë specifik me aqë shtresa, në shtresa, me aqë dhje dhe vetë si që prejnë segmentet e syrit, kështë që... Kornea është pjesë e përparme të i dukshme e syrit, e cila... Themi se syri është shumë i rëndësishëm nga shkaku se njëkohësisht paraqet një pjesë të zgjatur të indit të trurit. Nga shkaku se drejt për drejt ka lidhje me sistemi nervor qëndror. Kornea është e tej dukshme, është si vazhdim i konjunktivës, fillon me limbusin e kornes dhe krejt pjesa për parë me tej dukshme është kornea. Është e ndërtuar për disa shtresave, për shtresës e parë apo shtresës epiteliale, e cila është ndërtuar prej disa nën shtresave, shtresës fundit apo të tret e cila ka aftësi regjeneruese, dhe dri shtresave të tjera më sipërfaqësore, të cilat gjatë aktivitetit të tyre disa ditor, mund të bëhet edhe degenerimi i tyre apo largimi, të cilat qeliza zavendësohen nga qelizat e reja të kornes, nga shkaku se është i cili ka aftësi të madhe regjeneruese, pa mos lën as një farë cikatrikse. Nga shkaku se çdo cikatriks do të çonte në humbjen apo në dëmtimin e të pamurit. Pastaj kemi membranë apo kapsullën e Baumanit, stroma e kornes dhe njëkohësisht membrana e desementit dhe në fund endoteli. Endoteli është bariera përfundimtare në mes të kornes dhe dhomës së përparme të syrit apo e cila është e mbushur me lëngun e syrit. Ka rëndësi se paraqet sistem dioptrik, ka aftësi të përthyrjes së rrezeve të dritës,
dikund 49 dioptri, vlera mes, normale është 48 dioptri, e cila se bashku me afsin për thyrëse të dhomës e përparme apo të lëngu të syrit në dhomën e përparme dhe thjerës, arrin në dioptrin e normale të syrit apo afsin për thyrëse të syrit 60 dioptri, e cila qënë në pamje normale të syrit. Në regull, doktor, kur jemi tek kornea dhe tek intervenimi që lirish mund të them sërish metod e re në klinikën universitare të smundjeve të syve, sa po e realizoni këtë dhe është e nevojshme apo jo, dhe kemi rastet të tida të intervenimit shumë, përket, apo si do e kështë sharuar? Kemi nevoj apo jo për këtë metod të re? Kjo metod lindi si nevoj nga shkaku se shumë pacientë të ndryshëm. Në kohën, dikun dhe vitin 2015-2016, këtë nevoj e kishin e realizoni në për institucionet private, dhe lindi një nevoj që të njëtin intervenim të afusim në klinikën universitare të syve dhe kjo të bëhet apo të realizohet në mbules të fundit shëndetësor. Gjë të cilën ne arritëm, ekipi jonë u edukua në Sofje dhe në Maqedoni, në prezencën e profesorit që ko filluan edhe intervenimet e para kirurgjike në klinikën tonë, dikun 2016-2018 janë bërë rreth 45 intervenime të cross-linkingut dhe në basë do të cekit se prej janari dheri më sot janë bërë rreth 30 intervenimet të tila kirurgjike. Mirë po, do të cekur se në fillim kër filluam këtë metod të intervenimit që lëmë po e shofim tani në ekran, po jo? Mund të sharëm fillimisht metodën dhe më thënë këtu kemi të vendosur nazën në shenjuse, e cila një kosi le dhe shenjë në pjesën e përparme të kornes, ku duhet të bëhet edhe flapi korneal, vendoset alkohol 23% për 27 sekonda. Tash bëhet largimi i alkoholit. Ju mund të sharoni ndërkohë se thjesht nëse nuk përqëndrojmi se normal, është procedurë. Të sharojmë edhe procedurën, tash bëhet flapi apo largimi i epitelit të kornes. Në nuk e largojmë tërsisht epitelin e kornes, po vetëm si kur e zhveshim, ta themi në gjuhën populore, dhe e lëmë në fund në pjesën e skashme. Normal, këto janë pak incizime të cilat nuk patë mundësin e drejt për drejt ti marim, pranda ju luta që të mi siguroni, nga se e dini se tash morbidi kemi vera infekcione dhe përshka që të sigurisim ku futëm. Metoda shkon në atë mënirë që pacienti para prakisht përgatitet rreth 10 minuta me qiqen e pikave anestetikve, pas asaj merët në sal bëhet kjo përgatitje, pas formimit të flapit, bëhet pikimi i riboflavinës për rreth 20 minuta çdo 2 minuta. Më thonë, çdo 2 minuta hudhet riboflavin në këtë pjesën e kornes e cila është zhveshur nga epiteli, kurse konjunktiva mbrohet me anestetik dhe tërësirë fiziologike që të mos vijë deri te dëmtimi apo tharja e konjunktivës. Tash këtu është pjesa e kthimit të kornes, dhe më thënë epitelit të kornes këthet përsëri në vendin e nga është hjekur, dhe do të shifni tash në fund këtë tjetë gati se sikur nuk është intervenuar as pak në. Për ju po duket lehtë, për ne që nuk kemi të bëjmë mjekësinë dhe për qytetarët e rëndom të do shta janë edhe pak inserte si të rënda, po besoj se gjithë e dinë se është emision i fushës së shëndetësisë. Ja, për shembu, tash mund të shifet shumë bukur. I kuptojnë se këto gjëra mund të shifen në ekranin tonë. Këtu, doktor, baraj? Kjo është veç që u këthi epiteli i kornes, dhe më thëmë plotësisht në vendin e duhur, pak ku ka në një pjesë e cila nuk është e adoptuar qishë duhet, bëhet me sponja. Pas kësaj qitet antibiotik dhe në vanak në përdorim dhe antibiotik dhe në fund vjen vendosja e thjerëzës kontakte apo thjerëzës mbrojtës, të cilën pacienti e mban rreth 5 dit ku vjen në kontrolën e par dhe pas kontrolës e par hiqet dhe vazhdon obligativisht vazhdon me terapi një muaj. Pas një muaj duhet të bëjt kontrola e parë dhe ne të vendosim se si duhet të vazhdojmë më tej. Regull, doktor, atë që e parë... Bëjt qalë
për një intervenim kirurgjik i cili si zakonisht zgjat rreth një orë, minimum një orë. Zakonisht përfundon me sukses apo jo? Dhe çka nëse ndodh ndonjë komplikim, si ja bëni nga një ran dhe nga ana tjetër ka gjasa që domethënë të kemi edhe ndërhyrje të tilla, të cilat fatmirësisht rezultat pozitiv ose thënë më sakt nuk janë të sukses. Fatmirësisht rezultatet tona, të cilët i kemi nga rreth 50 pacientë të intervenuar deri më sot, të cilët i kemi paraqitur apo prezantuar edhe në disa kongrese evropiane, flasin për një sukses të kënaqshëm. Them të kënaqshëm, të them atë fjalën më të lehtë, të mos them se një sukses shumë të madh. Ulja e dioptrisë nga 60, se dikun 54 deri në 60 ka qenë tek pacientët të cilët janë intervenuar, është ulur në mes 45 dhe 48 dioptri e kones. Trashësia e kones është rritur, forësia e kones po ashtu, dhe këto pacient kanë fituar edhe vizus, dhe më thënë, është ulur edhe dioptria e të pamur. Dhe më thënë, suksesi ka qenë të mështë të 99%, se njëkosisht duhet cekur se që kishim edhe një levërdi në prezentimet të tona, se të gjithë pacientët tonë, gati se asë njeri nuk kishtë dhimje post-operative. Asë njeri. Dhe tani vion pyetja, doktor, a munden të gjithë që ka nevoj të nështrojnë këti operacione ose intervenimi, ose kemi raste kur për shemblë mund të këtheni dhe në cilat raste, do me thënë? I cekëm me rastet kur mund të bëhet kilo intervenimi, do me thënë mund të bëhet në keratokonusin e shkallës parë dhe dytë, mund të bëhet të degenerimi pelucit dhe mund të bëhet të ektazionet e ndryshme të kones, të cilët janë si pasoj e intervenimeve për ulljen e dioptrisë, lasikut e cilë. A dhe me thonë kjo se edhe mosha më e re ndodhë që të ketë nevoj për një intervenim të tilë? Të ishin tema shumë të mirë të cilët u shqirtua në një kongres në Holland, ku deri në atë kohë bashkë me edukatorin tonë ne mendonim se intervenimi kirurgjik, kilo intervenimi duhet të bëhet në moshën sa më të vështirë, atëherë kur edhe mundësit e gabimeve apo dështimeve janë më të vogla. Mirë po, në kongres të gjitha punime shkencore vërtetuan të kundër. Në kilo intervenimi duhet të bëhet sa më herët dhe në moment kur diagnostikohet. Dhe me thonë, çdo korne e cila përfshin astigmatizmin të regullë, keratokonus të shkallës parë dhe ditë, gjithësisht një dioptri të kones mbi 48 diopter me trashësi të kones të zvogluar apo holluar për shkak se ka hollimi i kones e cila shkon me në form të kupolës ose të këmbanës e keratokonusi i shkallës parë dhe kur të diagnostikohen këta atër dhe të bëjt intervenimi. Nga shkaku se qëllimi i vetëm i këti loj intervenimi është shfrytëzimi i riboflavinës, molekulave të riboflavinës të cilën në ndikimin e rrezeve ultraviolete favorizojnë lidhshmërinë apo lidhen me fibrilat në stromën e kornes. Si rezultat i këtyre lidhjeve kolagjene, kornea forsohet, ndryshohet, zvoglohet dioptria dhe njëkohësisht forsohet, nuk kemi përparim të mëtejmë të smundjes. Doktor, saj përket kësaj metode nëse keni qëfar të na informoni më tepër, që të kalojmë edhe të tema tjetër, që ka të bëjë sërisht me kornene e syrit? Për mund të themi lirisht se ne jemi pajisë shumë mirë me të gjitha aparatet për diagnostifikimin më modern të kësaj lojtës mundje, nga shka këse me të vërtet të duke u angazhuar më tepër në këtë drejtim në arime dhe disa zbulime të reja të cilat me dërëtet ka nevoj një kontrol shumë të mirë, një dedikim të veçantë nda i çdo pacienti i cili ka këto probleme. Ka shkaku se kemi rastet të keratokonuseve të cilat nuk janë manifestume dhe pacientet shumë rand mund t'i didalaj. Por në këpërmenë në shenja, doktor, si mund të dim se ndoshta kemi probleme serios? Se ne jemi mësuar disi vetëm shofim, nuk shofim djegjen, syt, infekcion që shifet edhe aqë janë kontrolat tona. Kjo është problemi se ati kemi vetëm humje apo dopsim të pamurit të vazhduart i cili shkon shumë më shpesh se sa të anomalit tjera refraktive. Shumë më shpejt dhe në kësi rase pacientet duhet të vinë në kontrol, duhet të i bëjmë të gjitha matjet dhe të vërtetojmë në cilën shkall të ektazionit apo të hullimit të kone e zbën pjes.
Nga shkaku se ne mund të intervenojmë në qoftë se kornea e ka trashësinë ende deri në 400 mikrometër. Në qoftë se hollimi i kornes është mbi këtë nivel, do më thonë është mbi 400 mikrometra, atëherë është një metodë tjetër ku ne do të mundohemi që të bëjmë trashin e kornes me përdorimin e riboflavinës me dextran, mirë po edhe në qoftë se dhe atëherë nuk arrim që të arrisim kornen, trashin e kornes mbi 390 apo 420 mikrometr, atëherë intervenimet të tila nuk është e preferueshme cross-linkingu, pa ato pacient përgatiten për intervenimin tjetër, gjithsesi transplantimin e kornes. Të cilën nuk e di e bëjmë tani? Jo. Klinika jonë fatmirësisht është e përgatitur me ekipë edhe me instrumentarium, mirë po ende është ai problemi teknik i furnizimit me kornesit. Se duket ajo... Nga shkaku se Maqedonia nuk ka bank të indeve, nuk ka bank të indeve fatkeqësisht, nga e cila ne do të mund të edhe në përmes të cilëve mund të furnizoheshim me këtë lloj transplanti, se ekipi i klinikës qëndroi për edukim në Francë dhe... Doktor, dojnë dhe prej këtu si duket kemi linje telefonike, të shofim kemi ose qëfar pyetje në apret, alo? Alo, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, përshëndetje, urdhëni. Përshëndetje, mjekun edhe juve. Faleminderit gjithashtu. Po bëhet shumë qefi që i kemi mjek edhe për si. Edhe për dy lëfar operacioni kemi mjek. Inshallah do jep shëndet mjekut. Unë për një anjove jam bëhë operasi në këto shtetin e pushtrijës. Po? Po në bolnicë. Po ju të gjojmë, urdhani, pyetje konkrete ju lutem? Ashtu që kam megla... Si megle kam si, terapien e kam të shpia, për një dhe ditë du me shku në kontrol. Ako, a do të ketë përmesi ma thua, a jo? Doktor, e keni të qartë pyetjen, dhe me thënë është operuar në tjetër shpitali dhe tani... Dhe me thënë ka të bëjmë e operim të kataraktës apo të përdes të cila është në popull e njohë. Rastet të tila pa bë kontrol, nuk mund të japë përgjigje të sakt, dhe më thonë duhet të bëjmë kontrol, se më varësisht pacienti është i përgatitur edhe para intervenimit kirurgjik, mos ka pas ndryshime se këto zakonisht të mjegla, apo në form të mizave fluturuse, paraqiten si rezultatit degenerimit të trupit qelqëror, që është në pjesën e pasme të synit, se rastet të tila ka që i kanë pasur edhe para intervenimit kirurgjik, mirë për në moment kër hiqet katarakta, po hiqet perdja, ato vinë në shprez nga shkaku se e hapet fusha të pamurit, dhe në gjdo pamje të objektit të barë, ato paraqiten. Në qovë se nuk ka pas asë një komplikim gjatë intervenimit kirurgjik, situatë e tjilë do të stabilizohet, në qovë se ka pas ndë një komplikim gjatë intervenimit kirurgjik që duhet vërtetohet me kontrol, atër duhet të shofi për mjekim më të qeshëm. Vetëmi problemu mentalisht e këne është që nuk kemi bankën si që kanë edhe shtetet e tjera evropiane për transplantim ose për i bje si donacion apo ose dhurim i organeve, në indjeve, po, se një gjithë të këtive. Du të shpresoj se edhe kjo qështje ndoshta në të armën, sa më të shpejt do të realizohet. Shkojmë, doktor, me ulqerën bakteriale dhe trupët e huaj në kornej. Gjithashtu kemi të bëjmë thash me kornejn. Edhe vendoset këtë tem? Kjo është një tem shumë interesant nga shkaku se thashe dhe pare, se ceka, se ne kur filluam me këtë loj intervenimit të cross-linkingu tek kreatokunuset, shumica, apo tënë opinioni ishte orientuar, opinioni flasë për opinionin oftalmologik të Evropës, ishte i koncentruar në përdorimin e kësaj metode vetëm në kreatokunus, ose ektazionet e ndryshme të kornes. Mirë po, në punimet e fundit, apo në prezentimet e fundit shkencore në Austrisi që ishën vitin e kaluar, veç bëhesht e fjalë për një përdorim tjetër, më të avansuar të kësaj teknike. Gjithësisht, përdorim i riboflavinës dhe rezeve ultraviolete, apo njëtës metod, cross-linking, tek ulqerat, apo tek infekcionet bakteriale dhe mikotike rezistente të kornesë. Që është një avastim shumë i dukshëm i këti loj intervenimi, dhe bisedoheshte që në të armen të jetë edhe një tjetë terapia primare, para se të fillohet me terapi të përdorimit të antibiotikve lokal, antibiotikve sistemik, indyrnave të ndryshme, të bëhet para cross-linkingu. Pse duhet në kësi raste?
Në këto raste kemi njëta formë e veprimit të rrezeve ultraviolete së bashku me molekulat e riboflavinës ndikojnë në indin e kornes në atë formë që paraprakisht ndikojnë edhe në vetë të agjensat infektiv. Duke shkaktuar në nivelin molekular të këta duke shkatruar ADN-n e tyre, duke i penguar avancimin e tyre, duke penguar shtrirjen e tyre në pjesë të ndryshme të indit të shëndosh të kornes, favorizojnë forcimin mekanik dhe termodinamik të kornes, me atë kornea bëhet më rezistente në përparimin e këtire agjenseve infektiv, dhe njëkohësisht bëhet më rezistente ndaj toksineve të cilët i lishojnë këto agjens për degenerimin e plot të kornes apo për shkrirjen e kornes. Gjithashtu, forcohet lidhja në mes të keratocitëve dhe fibrilave të stromës dhe nuk vjen deri te shkalla e fundit që është shumë e rrezikshme te infeksionet bakteriale nëse nuk mjekohen dhe mikotike, që është vetë shkrirja e kornes e cila çon në transplantim të padiskutueshëm. Këto mund të llogaritën si plak, ulqerat, si thatë bakteriale, Ulqerat bakteriale janë si infekcionet e lokalizuara të kornes, epitelit të kornes. Si zakonisht, indi i kornes është shumë rezistent në deportimin e infekcioneve nga bakteret të ndryshme, për pos në Neisseria gonores dhe Haemophilus influenzae. Janë të vetmet agjensë bakterial të cilët deportojnë indi në shëndosh të kornes. Si, Marja, të shëshë si infektojnë. Të gjitha infekcionet të tjera kanë një shenjë inicuse apo një pik inicuse që mund të jetë lëndimi, gërvishtjet, trupat e huaj dhe njëkohësisht që është shumë në modë tash mbajtja e thjeshtëve të kontaktit, të cilët e favorizojnë depërtimin e disa llojeve të agjenseve infektiv që shkaktojnë paraqitjen e ulqerave periferike në korne që mund të vërehet, apo shenjat e para janë paraqitje e njollave të bardha të lokalizuara në korne me dhëmbje, të përcjella me dhëmbje të madhe, me fotofobi, me lotim. Dhe çdo pacient që paraqitet me kësaj forme, atëherë kemi të bëjmë me infeksionet e kornes. Është rënd të trajtohen? Edhe si trajtohen? Trajtohen me përdorimin e antibiotikëve. Kemi në formë të pikave, në formë të yndyrnave. Dhe është e nevojshme ndërhyrje kirurgjike apo vetëm favorizimi i regjenerimit të kornes që arrihet me lubrifikant të ndryshëm dhe me përdorimin e regjeneruesve të cilët përmbajnë vitamin A dhe D. Sa i përket intervenimit kirurgjik, mund të kthehemi te ajo intervenimi i cross-linkingut që përdoret te këtë lloj infeksione, që ka në klinikën tonë këtë vit pacientë të tillë kena pasur 6, prej të gjashëve kemi pasur një sukses shumë të madh. Pacientin e fundit që më kujtohet se para se më shkuar në ishte mjekuar në një klinik tjetër. Zakonisht private janë, këto pastaj komplikimet pranimi mbas 10 deri 15 ditëve të përdorimit të terapisë, terapia ka qenë adekuate, mirë po, nuk ka pas rezultat që në rastet të tila neve na qonë të dyshojmë në diçka tjetër, o nuk ka qenë terapia adekuate, o nuk ka qenë diagnoza e vendosur saktë. Pacientin e pranuam me një ulqer qendrore të kornes, dhe më thënë gati se një trashësi rreth 5-6 mm, një diametr të kornes qendrore, pamjen e kishtë dikund vetëm pamjen e dritës, fatmirësisht me fortifikimin e antibiotikve, fortifikime dhe më thonë dhënja e antibiotikve më të forë se zakonisht që i gjem në trek, të cilët pregaditen në vetë institucionin dhe të cilët jepen shumë ma shpesh se sa ato që janë të përshkruar në komercial, çdo një orë, derisa të fillon shenjat e para të përmirësimit e infekcionit, pas taj kalohet në antibiotikën të dohë dhe ne përdorëm intervenim me cross-linking. Të nesërme, pacienti veç kishte vizus 1-2, kurse në ditën e lëshimit më treguan se shkon ende në përmirësim, se nuk mund të presim brenda 1-2 ditëve të përmirësohet, ka pasur 0.5 pa koreksion. Dhe prestëm të thejet
pas 10 ditëve të shohim deri në kontrollën e sërishme që të dini kush. Njëkohësisht kemi pasur një pacient me infeksion mikotik, i cili po ashtu ishte i shtrim në spital ndikon 15 ditë në një spital shtetëror. Pas pranimit kemi bërë debridman apo largimin e shtresës të formuar nga mikqet dhe indi i nekrotik. Me cross-linking dhe me terapi adekuate, për 4 ditë korneja u kthye sigurisht më parë. Dhe më thonë, sikur në atë korne të mos këtë pasur asnjë infekcion. Dhe kjo na qënë në ato konstatimet e fundit që i patëm në këto konferencat evropiane dhe botërore, se cross-linkingu, përdorimi i metodës e cross-linkingu të këtë lloj infekcione, ka sukses të madh. Dhe prandaj ne do të vazhdojmë edhe në të ardhmen dhe besoj që në kongresin e arshëm do dalim edhe me rezultatet e sakta në këtë lloj të intervenimit kirurgjik, domethënë aplikimit të metodës së cross-linkingut te ulqerat korneale dhe të bakteriale dhe mikotike. Po, këto kishim të bëjmë me ulqerat bakteriale, por kemi edhe një çështje tjetër prapë me kornein, trupat e huaj në kornei. Po. Çfarë i vije kjo dhe çfarë trupa krejt mund të futen në korneja dhe shti futen dhe pastaj si i trajtoni si i nxjerrni? Është problem për shpirtin? Sa i përket trupat e huaj është një pyetje shumë që do të kisha ngrihe edhe një nevojë të gjithë masat, të gjithë popullata, se shumicën e rasteve tash që na vijnë neve në kujdestari të ndryshme, vijnë në një numri më i madh i pacientëve janë me trupa të huaj. Trupat e huaj, të cilët zakonisht janë trupa metalik, të njerëzve, të cilët punojnësve, të cilët me djersë, punojnë me djersën e tyre, nuk i përdorin masat mbrojtëse gjatë punës të tyre. Nuk i përdorin sizat mbrojtëse. Dhe çdo mos përdorim i sizave mbrojtëse, kemi depërtim të trupave të huaj, të cilët në moment, për shkak të forcës kinetike dhe temperaturës që kanë, kur binë në korne, ka një dhëmbje shumë të vogër në formë të pickimit. Pastaj mendoj se nuk është kur gjo. Mbas 2 ditëve, kur trupat metalik fillojnë të degradojnë, gjithsesi lëshojnë në korozion, në indim për rreth, depërtojnë në qelizat të shëndoshat të korneës, fillon infekcioni i cili ka dhëmbje shumë të mëdha. Dhe ki infekcion, kur mjekohet atëherë, gjithmonë le ka një pasoj. Prandaj do ta shfrytëzoja vetëm që ti bëj një apel të gjithë punonjësve të përdorin masat mbrojtëse, nga shkaku se çdo trupi huaj le një vulë, një vulë të dëmtimit në korne e cila nuk të rrihiqet. Në qovë se vjenë në vonë, prandaj, në qovë se ndodhë që i hinë trupi huj, a minjerë duhet të kërkojnë ndihmën specialistik oftalmologike, që ajë në qovë se largohet një të njëtin moment, në qovë se nuk këtë depërtuar në shtresat më thella të kones, dhëtë largohet dhe brenda 12 dhe 20 orve, ajo dhëtë shërohet pa asë një farshenjë. Po ashtu... Në rastet vetëm për këta, alarmuar qështjen për këta punëtor që... Punojnë, do me thënë, pa... Po ka dhe njërës tje që rinë afer zakonisht i shëqërojnë edhe të këta mund të trupat, flasë për trupat metalik të cilët mund të meren gjatë punës. Mirëpo ka dhe prezencia trupave të ujtë, drurit, të bimve të ndryshme, të shtazëve, gjithësisht të insekteve, të më stënë shtazëve të insekteve. Kemi pasur rastet të tila të një numër shumë të madhë të insekteve, larvave të cilët i lishojnë insektet nësui që kemi nëzirë në klinikën tonë. Të cilët janë shumë të bezdishme, mirë po, duhet të ndërënohet me një herë që të mund të largohet. Në paska shkuar mendje që munden edhe insekte të... Si zakonisht në pjesën pranë verë, një pjesë, disa një loj i mizave, ka lishojnë një herë, do... Po së është një dy, po ka me një numër shumë i madhë, 20-30, dherim 50, mund mërien numëri atin e larvave që lishojnë në njësi. Dhe në rastet e tila të duhet me njerë pacientit të kërkon në ndihmë dhe mjeku se duhet të hiqe. Këto me ndërhyrje, apo jo, kirurgjike i bje? Jo, kirurgjike, intervenimi është lokali vogël, i loshëm, po kërkon nevoj që kërkon konsistencë dhe persistent të jesh nësë dërisa të largohë se janë shumë të bezdishëm. Tu kemi edhe lëndimet e ndryshme dhe trupat e huaj gjatë hyrjes e në korne, të cilët në qovë se kalojnë në stromën, membranën e desementit, atëherë veç lënë pasoja, gjithësisht lënë cikatrikësit, të cilët të kënë shprehje në të pamën. Dikur pa të të filluar një projekt, të fërmijet të përfshien, dhe me thënë, në kontrolat parandaluese,
si klinik flas apo jo. Prej 3 deri 6 vjeç mund t'i quajmë edhe si fëmijët parashkollor, por që ndoshta edhe vizitojnë edhe qerdhët. Nuk di e keni filluar të realizoni këtë projekt ajo, nga se duke marrë parasysh faktin se dikur keni qenë edhe jo, dhe me thënë, inkuadruar në realizimin e këti projekti, normal tani çdo gjë ndryshon, rrjedh situata, rrjedh gjendja, ndryshon gjendja, dhe kemi edhe, dhe me thënë, përfaqësuesi ose drejtori klinikës që e përkra këtë projekt, por nuk e di sinqerisht, a keni filluar se është një kërkesë e kaq moshme si e prindërve, por edhe e mësuesve. Ishte një projekt edhe në provita, se ka nevoj, dhe me thënë, jo vetëm ato kontrolat rutine, shumë thjeshta që një i mbyllin sytë, si e kini... Kishte një projekt shumë i mirë i realizuar edhe i qelluar, i pregaditur mirë nga ana e Universitetit Shtetëror të Shtulit, apo Uelit, me organizim të profesori Shpëtim Latifi, në përkrahje të Lionsave apo Lions Klubit të Maqedonisë dhe USAID-it, në përkrahje nga ana e klinikës syve se ne e përkrahëm plotësisht si mjek, po normal, po. Dhe shumë mjek të institucioneve publike dhe private të Republikës së Maqedonisë. U inkuadruam në këtë projekt dhe brenda këtyre viteve arritëm një numër apo një cifër shumë dikun 29 apo 30.000 fëmijë të kontroluar të moshëve 3 deri në 6 vjeç të moshës parashkollore. Mirë, prej këtyre gjithë këtyre fëmijëve numri që ka i madh, doktor. Patët mundësi të diagnostikoni anomali dhe nëse po cilat kanë qenë shpeshta që të dim po. Do t'i marr vetëm 2 qendra, se këto të dhëna janë është një konglomerati të dhënave, të cilat janë duke u punuar dhe me të cilët ne si grupi që kemi marrë mas gjati pjesë në këtë projekt, do të dalim me sugjerimet tona në Ministrinë e Shëndetësisë dhe Ministrinë e Arsimit. Disa sugjerime janë dhënë Ministrisë e Arsimit, por do t'i japin edhe Ministrisë e Shëndetësisë. Dikun do t'i marrë vetëm të dhënat të regionit të Gostivare dhe të Shtipit, të cilat kam marrë pjesë në përpunimin e tyre, dhe më thonë kemi bashkëpunuar në përpunim, por cek si vetëm në regionin e Gostivare, ku nga 690 fëmijë, dhe të përfshirë në projekt, 167, nësë kap një përfjale 5, 6, ma shumë ose ma pak, ishin të këta u detektua probleme me refrakcionin, gjithësisht anomalit refraktive të pamurit, të cilët pastaj u sistemuan, gjithësisht u analizua se kilo i anomalive cilës a i takon astigmatizmit, miopis, apo shkurt pamsis, ose lark pamsis, apo hipermetropis. Nga rezultatet vërejtëm se më pak është shprehur hipermetropia, dikun të ishte 1% apo 1.5%, më kap nga 100% e të gjithë fëmijëve të detektuar me probleme, ka 100% e fëmijëve të detektuar, dhe më thënë ka 167, pastaj ishte miopia, e cila ishte përfaqësuar dikun me 10%, kurse pjesën kryesore të gjithë problemit e kishtë astigmatizmi miopik, apo astigmatizmi i shkurt papsis. E zakonisht nëse nuk ka bëj kjo diagnozë vërehet, ose në shkollën atëherë kur fëmija filan të shkruaj, kur shifën simptomet e para... Dere në atë moshë nuk detektohet, mirë po. Të gjithë këto janë, dhe më thonë se nuk kemi të bëjmë këtë dushat të cekë, se nuk të këta fëmi, nuk kemi të bëjmë me smunje. Të janë anomali refraktive. Anomalitë të cilët në qofë se ne i detektojmë me kohë, në një përkushtim i prindërve dhe i mjekut i cilët dhe të ato utheqë atë fmi, në një masë shumë të madhe, të pamurit e fmi dhe të kthehen në normal. Një numër shumë i vogël i tyre dhe të kene nevoj për intervenimet e tjera në të ardhmen. Dhe më thamë, pjesa më e madhe do të regulohet me përdorimin e syzave, ushtrimeve adekuate, mbydhjen e mjerësimit me vërmendje. 80% e pacientëve të kenë astigmatizëm miopik është me të vërtetë një numër më. Një numër i cili korespondonte edhe me analizat e shtipit të cilin i kanë kontrolluar, mirë po një numër i cili korespondon edhe me të dhënat botërore të gjithë literaturave të cilët kemi... Atër vinë këshillat të tjera nga ju në këtë drejtim, doktor, në base veç përshikni se ka qenë... Tash një qëllim, ta cekë edhe një qëllim të ki projekt që ndoshta të arrim të realizëm në vijim tash, kur do të fillojmë përsëri me kontrolët e fëmijëve parashkollor,
Dëshira ime të tek ta fëmijë të bëhet një ankesë, një anketë, më fal, një anketë ku ne të shohim sa orë dhe a përdorin ato fëmijë teknologjinë e re, do më thonë, telefonat, laptopat të ndryshme dhe sa kohë ato fëmijë harxojnë në me këtë teknologji, të vërtetojmë a ka kjo teknologji ndikim në paraqitjen e astigmatizmit tek këto fëmijë ose të anomalive tjera refraktare. Ma merr mendja duke ditë situatën, gjendjen dhe duke i parë fëmijët, ma merr mendja doktor se gjithë fëmijët, madje edhe foshnjët janë para. Si duket dhurata e parë çdo fëmiu është një tabletë apo një telefon. Definitivisht po. Tash nuk dija të them fatkeqësisht, a fatmirësisht se s'po di edhe si të them edhe si të reagoj. Fatkeqësisht. Edhe si do na kuptojnë, po. Mund të themi lirisht fatkeqësisht. Shikuan nga këtë vështrimi mjekëve është problem. Është fatkeqësisht. Disa të dhëna të punimeve shkencore në Shtetet e Bashkuara të Amerikës atje paraprakisht i ndjekin këto ndryshime. Bëhet fjalë për dikund rreth 50%, mbi 50% të ndikimit të teknologjisë së re tek fëmijët në paraqitjen e anomalive refraktare. Tash në qoftë se të njëjta të dhëna apo të ne që mund të dalin edhe shumë më keq, të shohim edhe për sugjerimet në të ardhmen, të cilët do të japen si fëmijëve, si prindërve, po edhe edukatorëve apo mësuesve të atyre fëmijëve. Fëmijët nuk patëm, dhe me thamë, mundësi të trajtojmë ndoshta më tepër këto tema për fëmijët, por gjithsesi nuk janë ashkaluan, doktor, nga se sonë të pak me minuta provita është me e shkurt nga se kemi pasaj, nëse nuk gaboj sport, ju e dini më mirë, futbol, më mërmendja, duhet, dhe me thamë, të rumbullaksojmë qështjet, unë do ju lej juve, doktor, që minutat e fundit, si specialist oftalmolog, na jepni disa këshilla. Më së temi tani pëse jemi në stiren e verës, po me gjitha disi ashtu shumë po këshillat e se më lehtë dhe me thënë dhe flasim për këshillat në lidhur me temat të cilat i shqirtua. Po. Dhe me thënë këshillat të gjitha të pacientët të cilat kanë detektuar ektazionet të ndryshme të kornes, nuk i cek i format, ato, të kërkojnë të bëjnë një kontrol specialistike në kabinetin e segmentit të përparëm të klinikës susive, se jemi të, më thonë, me pajisur me instrumente dhe aparatur më moderne për diagnostifikimin dhe trajtimin, të gjitha ta të cilët mbartin thjeza të kontakti, të kenë kujdes me prezencën në përpishina, nga shkaku se prezencën, mbajtja e thjezave të kontakti të favorizon disa lloje të bakterieve si Pseudomonas aeruginosa dhe të tjera, të cilat kur e gjejnë në ambientin të favorshëm zhvillohen dhe paraqesin infeksione të rënda të syve. Dhe sa i përket fëmijëve, tash të dalim tek e treta dhe më kategoria më e ëmbël e njerëzisë, të mundohemi të argjëm më tepër kohë me fëmijët tanë, të ti lëmë manës nga shkaku se në një moment t'i knaqim ato me dhënjën e dhuratave të ndryshme teknologjisë më bashkohore, mirë po ka në tjetër e humbim atë lidhjen me fëmijët dhe një kosisht atyre ju japim një jetë apo një bot tjetër e cila është vetëm e lidhën me teknologjinë. Me lojnat e ndryshme, shikimi drejt për drejt në sy, prindër e fëmijë. Me lojnat e ndryshme të teknologjive dhe ato ndryshojnë qoftë zhvillimin psikologjik të fëmis, qoftë paraqesin edhe problemet e tjera refraktare. Edhe një çështje, doktor, me gjitha që jeni, duke të dhe sot keni qenë kujtestare dhe jeni se tash jemi në pushime verore andej këndej, në kushte normale ndoshta në pyetje për një drejtor të klinikës, po me gjitha të dhe ju jeni aty edhe ju punoni. Qka me rastet urgjente, sa jeni të pranishëm aty, mjekët, oftalmologët, duke marë parasyshin se është tina e verës, dhe nga nga tjetër parandalimi infekcioneve të syve, se shpesherë nëse nuk është e domosdoshme, i ktheni pacientët, apo jo, për shkak të temperaturave të larta. A keni ndo një këshillë shkurtimisht rreth kësaj? Që të mos hidrojnë pacientët, ose duhet të prekën nëse i ktheni? Si zakonisht të gjithë pacientët në Republikën e Maqedonisë duhet të dinë se klinika e syve është niveli terciar i dhënjes shërbimeve shëndetësore. Në çdo qytet, po edhe në Shkup ka institucionet sekundare, të nivellit sekundar të dhënjes shërbime.
para praktikisht, domethënë, nuk ka çdo infeksion, nuk ka çdo kontroll, nuk ka çdo sëmundje për të kërkuar ndihmën në klinikën universitare të syve, por të gjitha rastet më të rënda, të gjitha lëndimet, nga shkaku se mund të ndodhë të kemi që sot patëm pranimin e tre lëndimeve të syve. Me gosht, me dru, me e tash kur i kemi këto tre lëndime dhe 30 pacient të kontrollave të infeksioneve të banale të quajtur në shkencë. Nuk mund të japni ndihmën mjekësore adekuate profesionale aty ne. Kemi linje telefonike sonte nuk patëm mundësi t'i lëshojmë gjitha, kërkoj ndjesë, po ja që tani mund të para shtroni pyetje shikues të nderuar. Jemi në fund të emisionit, të urdhrani. Alo. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, urdhrani. Ju përshëndes ju edhe mjekun. Gjithashtu urdhrani. Ta pyet diçka mjekun, unë para 10 vjet e këmbo cilin e gjatë shmajt e këmbo operaci të pandove në vojna. Urdhani, vazhdoni ju lutem. Ajo, vloj, ma vloj leqen edhe leqa për një gjysë ore mëra. Edhe tash me gjecinin në sho 20% sho, në kësho ma mirë. A ko shonësa mu drejtu kisinja jo? Të shofim qka pasat mjeku, doktor? Të është bëhet fjarë për një intervenim që është bëhet para 10 viteve, dhe si në bas të fjarëve të cilët i thot pacienti ka pasë një komplikim ose ndë një që mund të ndodhin gjatë intervenimit kirurgjik ose post-operativ, mirë po, pa e kontrolum. Nuk mund, po normal që qfar i sugjeroni të bëhet në shikuesi. Mund të vi në klinikën tonë, që bëjmë krejt examinimet, të bëm një eho, të shofim ku është e thjesë cila ka ra, që thot pacientis e ka ra, dhe të vendosim a mund të bëm implantimin sekundar, ose mund të japim sugjerim ati pacientin e qofë se syni mund të rritet të pamurit me syza ose me thjesë kontaktit. Po parës të bëjmë kontrolën normal, detale, doktor, nuk mund të... Normal, doktor, zakonisht të gjithë ju kene qenë disa në provita dhe kolegët e juaj, edhe shikuesit e din se mjeku nuk mund të diagnostikoj një problem shëndetësor për mes linjave telefonike, vetëm nga pyetjet. Pra nda ju rastisht jeni disi këj emisionës edhe një farë, si që tam shpesh herë, sharojnë dilema, duhet shkoj, apo jo dhe ma mërë menja që tani... Pasi që ju pyeti, s'paku e din se duhet edhe një... Kje është një pirasteve që duhet vjen e klinik dhe t'japim në atë mendimin për fundimtar ka gjasa i si të përmërsot ose nuk ka gjasa i si të përmërsot. Se ju nuk mund t'a kontroloni nga studio e as t'a këshiloni se qëfar terapia ose qëfar të bëm, po s'paku t'a orientoni. Edhe nëse njërin problem të ndë një shikuesi e zgjidni qofte edhe me këshidh, mendoj se gjitha emision ka rritë qëllimin e vetë. Doktor, krejt për fund? I përshëndesim që të rishqyusi dhe një kosisht ju kësha preferuar që të ruem shëndetin e të pamërët. Se ka smundje të shumëta, ka gjendje të shumëta të organizmit, të cilët qojnë në dëmtimin e të pamërët dhe shumë rënd që të këthejt ajo e humbura. Ju falim dhere që ishit sonë të meni. Falim dhere të dhe ju. Shpesoj se gjderë do jeni dhe do në përgjigjën e pozitivisht, jo vetëm ju të gjithë kolegët e ju, kur kemi nevoj për këto këshida. Gjithsesi se keni qenë gjithmonë me ne në rrugtimin e avansimit të shërbimeve dhe avansimit të gjendjes në përgjigjësi të klinikës universitare të Sive në Shkup. Ju faleminderit, doktor, faleminderit. Shikues të nderuar, kaq për sonte, ne sërish do të shifemi edhe gjatë muajit korrik, por normal, ju e ju ngele që të qëndroni me programin tonë, të ndiqni se qëfar krejt ekipi i emisionit Provita do ju prezenton gjatë muajt korek. Pra, shifjemi të në nërshme, normal me teme dhe tëftuar tjetër, por ma mërë mendja se emisionit gjatë muajt korek do të realizohen në teren, nga se ashtu qëndron puna edhe mjekët ka nevoj për qkuar në pushime, edhe pjesët tjera, dhe me thënë, të këti zingjiri, e aqë më tepër edhe kolegët tanë që ofshin ata kameraman, regjisore, kështu me radhë pra, shikues të ndruar, unë njëftoj që edhe të në nashmi të qëndronim e ne dhe të në ndishin të reatër mirë vëqë.